Mbas interesit, ju i keni parë, diku bashkohen, diku përçahen, diku luftojnë me njëri tjetrin. E mbani mend, dukej sikur Ramushi me Ramën, po të dilnin në një cep aty, do të bënin, po. Do të bënin boks. Sot janë kthyer në miq. Miq, po. Ë, kjo tregon që edhe kur kanë qenë në betejë, nuk pa, e paskan pasur aq seriozisht. Prandaj thashë që ne më mirë do të na vlenin kryeministra si ë Hoti, po, i cili që s'bojnë probleme bile. I cili nuk e bën këtë punë. Po. Prandaj në Kosovë, ne në Shqipëri nuk e kuptonim dot mbas luftës, si ishte e mundur që nuk fitonin liderët e UÇK-së, por fitonte Ibrahim Rugova, sepse nuk e kuptonim dot rolin që ke patur Rugova në Kosovë. Sa vonë edhe Thaçi e kuptoi që nuk fitonte votat duke sulmuar Rugovën. Ë, Rugova ishte në mendje dhe në zemrën e kosovarëve, nuk e hiqe dot. Dhe ka ngelur, nuk kemi çfarë t'i bëjmë ne më Rugovës. Por ishte njeriu që ngjalli shpresën, krijoi bindjen që Kosova mund të jetë. Shiko, edhe ai mund ta ketë menduar dhunën, por nuk i dilte llogaria. E imagjinoni dot një Kosovë me një Shqipëri të dobët mbrapa. Ë, shumë të dobët mbrapa. Po, t'i bëj ballë një makinerie ushtarake siç ishte ushtria serbe, e pajisur deri në dhëmbë, e mbështetur nga kriminelë, ne pamë se çfarë bën. Dhe si mund mbyllej betejë. Pra, ë ë duam apo s'duam. Ne në Shqipëri, atë mm. periudhën që e quajmë tranzicion, mm. nuk e mbaruam dot shpejt, kanë shkuar 30 vjet sepse na ngelën në krye të njëjtët njerëz. Po. Dhe ata nuk lanë mundësi poshtë. Po. Ka një këngë Tropojë dhe unë sa herë dëgjoj, po. besoj do ta kish dëgjuar. Po, sigurisht. Është ku je rrit moj lulja ndër pisha, në Tropojë te Sali Berisha. Dhe vazhdimisht kur i takoj ato këngëtarët e Tropojës, shumë njerëz mua më dinë se janë nga Tropoja. Po. Dhe unë vetë kur më pyesin them jam Hoxhë i Gashit, se kam ndenjur shumë në Tropojë. Dhe u them, poshtë pishës nuk mbin asnjë lloj lule. Ndrojani tekstin. Pra ku je rrit moj lulja ndër pisha, në Tropojë te Sali Berisha. Poshtë pishës, pisha është një pemë halore, që ka gjelbërim gjithë vitin dhe nuk e lejon diellin të depërtojë që të rriten poshtë lule të tjera. Po. Pra, poshtë pishës nuk ka lule. Kështu që ndrojani tekstin. Shkurtimisht, para se me shku me bllok dytë marketingu tek si u bë puna që u i bë atentat Albin Kurti dhe a ka ndonjë indicie që do të ketë një atentat të ri ndaj kryeministrit të Kosovës? Ishte një situatë shumë interesante. Po. Në fakt ne nuk e dinim që ishin marrë veprime konkrete, por u deshën hakerat e iranian që ta zbulonin një komunikim sekret midis drejtorit të përgjithshëm policisë dhe agjencive të tjera të zbatimit të ligjit që kemi ne në Shqipëri. Dhe për dreq ditën e parë lajmi u bë shumë i besueshëm. Sepse thuhej që ishte organizuar një atentat që synonte të godiste së pari Xhavit Halitin, së dyti, s'më kujtohet emri i tij, Ismet, Ismet Haxhës, po. dhe i treti në listë ishte kryeministri Albin Kurti. Albin Kurti. Pra, unë që njoh shumë mirë se kush është Xhavit Haliti, kush është Ismet Haxha, dhe pastaj të shkosh dhe te Albini, dhe këtë punë ta bëj një shqiptar i Shqipërisë, që merret me gjueti. Nga zona katolike. Shiko ku është gjetë. Po. Një katolik malsor, Edhe malsor. Pra, ishin shumë elementë që dukej që ishte një ngjarje kaq bukur e stisur, sa me me të vërtetë nëse do të kishte qenë e vërtetë, do të krijonte probleme shumë të mëdha. Dhe duke mos ky personazhi se unë e kam njohur po. Po kush e boni këtë trillim në Marta? Pa ishin gjatari i jo, ose trillimin kush e boni? Ose bjeshka, shiko, ngjarja ka ndodhur këtu. Po. Në Kosovë. Pra ai është ndaluar në Kosovë. E di po si ngjarje kush e kush e inici? Tani kjo është një gjë. Shërbimi sekrete serbe apo? Edhe kjo është një gjë që ende nuk është verifikuar. Për mua është bërë shumë mirë që janë është bërë hetim, që është provuar që ky personi nuk ka pasur plan me. Ai edhe po donte të bënte atë gjë nuk e bënte dot. Se s'mund t'i godasësh dot tre figura të këtij niveli, një personazh tek pull i vetëm, sado mjeshtër të jetë ai. Dhe edhe snajperisti që vrau presidentin amerikan, e mbani mend, u vra. Kështu që uh, unë mendoj që uh, për fat mirë, gjatë nga momenti kur ishte dhënë ky informacion dhe ishin kryer hetimet, deri në momentin kur u mm. publikua, ë uh, Preka, se Preka kishte emrin mm. personi, ishte gjallë. Se po t'i kishte ndodhur atij një vdekje aksidentale, pastaj legjenda do të ishte bërë e madhe, do të ishte bërë e besueshme. Thashë, ditën e parë dhe ditën e dytë nuk kishte foto të tij dhe fakti që sot në një botë ku rrjetet sociale gëlojnë gjithandej dhe ti, për shembull, mua pamja e tij m'u desh të hyja në një kronikë arkive. Kur punonjës forcave speciale të repartit RENEA po, kishin ngelur të bllokuar dhe ai kishte shkuar të ndihmonte. Ky ka ndihmuar po. Dhe ky kishte shkuar dhe për dreq ai përdorte edhe telefon të Malit Zi, sepse në atë zonë ka probleme me valët dhe nuk përdor as telefon të të Unë me kur jemi te te Mali Zi deshta m'u ndalu. S'di a ke pa një video që po qarkullon policia e Malit Zi po, kundër kundër një profesori të Universitetit të Tiranës? Atëherë kjo është një ngjarje që ka më shumë se një muaj që ka ndodhur. Më shumë, më shumë se një muaj. Po nuk është tash. Nuk ka bërë efektin e duhur dhe kjo më ka çuditur në momentin që ka ndodhur. Tjetra më ka bërë çudi person, unë e njoh shumë mirë Petraq Milo. Petraq Milo ka qenë këshilltar edhe i Sali Berishës, kur ishte kryeministër, edhe i presidentit Ilir Meta. Jo figurë e vogël. Dhe Petraq Milo është nga jugu i Shqipërisë. Po pse me rrej ashtu Artan? Ke ke informacion? Dhe gjëja që nuk e kam shpjeguar dot është pikërisht reagimi i policisë malazeze mes mijëra shqiptarëve që lëvizin aty, ata mund të gjenin këdo tjetër për ta godit. Por jo Petraq Milon. Nuk gjej dot asnjë shpjegim. Petraq Milo edhe po ta takosh dhe si, si natyrë po ta shohësh. Po nuk është ngucakeq këtu. Po nuk kam është një njeri që edhe në edhe në videon e, e parë që ka dalë, po edhe në videon e dytë. Mua gjëja që më ka shqetësuar në këtë histori është si është e mundur që u la në heshtje edhe nga kryeministri jonë i Shqipërisë, aq më tepër kur kryeministri i krahut tjetër është një shqiptar. Pra është Dritan Abazović. Po. Sepse nuk është problemi pse i ndodhi Petraq Milos, pa e mund t'i ndodhi një shqiptari. Mund t'i ndodhi vetë kryeministrit nga Kosova, një shqiptari nga Shqipëria. Ore kujdo, pse të ndodhi? Ajo pikë e Muriqanit është si pika në në Morinë të Kukësit. Mm. Pra është një pikë e përbashkët. Ti nuk kalon dy pjesë kufirit. Ti ia dorëzon pasaportën policit shqiptar dhe ta jep polici malazez. Pra është një pikë e përbashkët. Madje më ka habit që nuk kanë reaguar as policët tanë. Dhe u desh kur e nxorën mediat shqiptare këtë gjë, ajo kaloi pa zhurmë. Kur e ripublikuan mediat malazeze, më në fund u mor vendimi. U tha sot që u identifikua ai polici po, dhe ai u largua nga puna dhe komandanti i tij ë, është është pezulluar. Dhe pash një koment që thoshte ë Dritan Abazović, i cili ë, vinte në diskutim faktin se pse profesori kishte përdorur kamera, por familjarët e tij kanë përdorur kamera. Pra, po të mos ishte ajo kamera, nuk do kishte asnjë provë që atë profesorin e kishin dhunuar aty. Mm. Prandaj për fat mirë, ato ato xhirimet, kanë shpëtuar pak a shumë. Ato xhirimet kanë kanë na kanë nxjerrë pa. Na vlejtën ne se çfarë ndodhi. Po ai është një rast, raste të tilla nuk ndodhin pak. Mm. Edhe në doganën e Hanit Hotit. Por ë ne i anashkalojmë me idenë që të mos krijojmë probleme me fqinjët. E mira është që ne këto raste duhet t'i bëjmë shembull që ato nuk duhet të ndodhin. Mm, mm. Sepse thash, mund t'i ndodhi një qytetari të të Kosovës, mund t'i ndodhi një qytetari të Republikës së Shqipërisë apo të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Sepse janë të shumtë ata që shkojnë gjatë sezonit veror po. për pushime në po. në në Ulqin. Dhe ë sigurisht, po nëse e keni vënë re gjatë verës ata janë shumë dashamirës. Pse? Po. Sepse po çojnë para atje. Po. Ë, po çojnë para. Kurse në këtë rast, nuk e di, unë nuk gjej dot shpjegim, edhe nuk gjej dot një motiv çfarë e ka detyruar atë oficerin e policisë malazeze të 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 krijojë një një sjellje të tillë dhe ajo që më.